Kush i ka fajet për mos futjen në agjendë të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës? E para ka ende kohë që Kosova të rikthehet agjendës Këshillit të Ministrave që pritet mbahet 16 ose 17 maj, sepse zakonisht me konsensus brenda për brenda Këshillit të Ministrave dhe mund vendose që kësaj agjende të shtohet ndonjë pikë e re nëse ata konsiderojnë që ka urgjencë ose që është e nevojshme diskutohet për atë çështje. Megjithatë, unë mendoj që tashmë përgjigja e kësaj pyetjes nuk është në Kosovë, sepse besoj që gjithçka çfarë është kërkuar prej institucioneve tona është bërë në mënyrë që të mund të plotësohen të gjitha kushtet dhe gjitha parakushtet që kanë qenë të vendosura për Republikën e Kosovës dhe që kanë qenë kërkesë për t'i përmbushur ato në mënyrë që të hapet rruga drejt antarësimit të Kosovës në Këshill të Evropës. Dhe kjo çfarë po ndodh, fakti që dje Kosova nuk arrit të hynte në agjendën e rregullt të Këshillit të Ministrave, tregon që prap kemi të bëjmë me diskutimin e nivelit politik, sepse në fakt ne kemi një vendim ose një rekomandim të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, një raport të nxjerr prej Dora Bakojanis, e cila kërkon nëpërmjet këtij raporti, në cilin kanë punuar juristë eminent, dhe cilët kërkojnë që Kosova në mbledhjen e rradhës së Këshillit të Ministrave të diskutohet dhe të jepet drita e gjelbër drejt antarësimit të plot në këtë organizatë shumë të rëndësishme. Dhe fakti që për herë të parë pas shumë vitesh po ndodh që Këshilli i Ministrave nuk po e merr për bazë rekomandimin që i vjen prej Asamblesë Parlamentare, këtu lë të kuptosh që ndoshta Bashkësia Ndërkombëtare po don ta shfrytëzoj këtë si kartë të fundit që ta, le të themi, shantazhoj Kosovën me faktin që ta rikthej në diskutim çështjen e asociacionit. Unë mendoj që ky është një kushtzim tepër i rrezikshëm dhe shumë i panevojshëm. Në një farë forme mund të jetë edhe një lloj shantazhi prej pikpamjes time, sepse nuk ka asnjë sens që të kërkohet nga Kosova ta dërgoj në gjykatë kushtetuese një non-paper, edhe si këmbim për këtë të futet në agjendë në Këshillin e Ministrave, kur ne prap nuk e dim nëse do të votoj atje, do të kaloj atje me vota apo jo. Sepse gjithmonë ekziston mundësia që këto shtete që po bëjnë probleme tani, më datën 17 maj të kërkojnë edhe diçka tjetër, sepse faktin që ti ke plotësuar gjitha kriteret dhe je edhe ligjërisht në rregull për qen pjesë e Këshillit të Evropës, këto lloj kushtzimesh janë definitivisht panevojshme dhe mendoj që është lojë e rrezikshme që po e luan Bashkimi Evropian. Kështu që nuk mendoj që përgjigja për këtë pyetje se çfarë po ndodh tani dhe çfarë do ndodh me Republikën e Kosovës, se nuk i kemi kalkuluar këto. Unë nuk besoj që ka faj diplomacisë. Megjithatë, unë nuk besoj që ka faj Republika e Kosovës, sepse unë nuk besoj që ka faj, sepse ne kemi bërë gjithçka çfarë është kërkuar prej nesh që të hapet rruga drejt antarësimit në Këshillin e Evropës. Tani më nuk ka asgjë në dorën tonë. Tani gjithçka është në dorën e ministrave të punëve të jashtme të shteteve që janë anëtarë të Këshillit të Evropës, se përfundimisht do të vendosin nëse do të hyjë apo jo deri në ditën e fundit edhe një herë për diskutim çështja e antarësimit të Kosovës, por megjithatë unë bes tek rekomandimi i Asamblesë Parlamentare dhe tek fakti që një rekomandim i tillë s'po vlen për Këshillin e Ministrave. Do të mendoj që kjo është një qasje e gabueshme dhe e pa drejt karshi gjithë përpjekjes vazhdueshme të institucioneve tona për t'i përmbushur gjitha kriteret e nevojshme që t'jemi antarë të Këshillit të Evropës. Arbër, ka faj Albin Kurti për këtë punë? Unë mendoj që këtë diskutim për du me shtru në këtë formë. Pra, Këshilli Ministrave ose Komiteti Ministrave më saksisht, asë njën nuk ka vendosur pra diçka ndryshe prej asoj që e ka rekomandu Asambleja Parlamentare. E para dhe dyta, këtu në Kosovë, kur ne kemi diskutu pra edhe si pozit, edhe si opozit, është thonë që Kosova e ka një kusht të vetëm për antarësim në Këshillin e Evropës, dhe e është pra vendimi i gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit. Në fakt, ne e kemi bë, ta themi, këtë konsenzion, edhe pse disa kolegë nuk janë pajtu me këtë, sepse kjo është vendimi gjykatës kushtetuese dhe duhet zbatohet. Mirë po, mendoj që këtë që e tha Arbresha në këtë prizmë, mendoj që ka qenë edhe gabimi i qeverive të kalume, cilat gabime ne nuk duam pra t'i përsërisim. E që i bije. Pra, nëse ne dikur kemi protestu kundra manastirit të Deçanit,
kemi zhvillu protesta, kemi zhvillu diskurset përgjithshme brenda jashtë kuvendit të Kosovës. Edhe në fund, kryeministri i Kosovës në mbledhje të qeverisë thotë i kam thirr arsyes, sepse e shoh të mundshme antarësimin në Kije, atëherë neve pastaj na del me njëherë një konsenzion tjetër i dytë, arbresha tha mund të jetë edhe i tretë edhe i katërt. Mirë po, unë mendoj që megjithatë është një fitore, sepse Kosova tashmë nuk mund të kthehet në fazën fillestare, pra të vendos një për aplikim apo jo, kur të gjitha atë botë ishin kundër edhe opozita, ma di edhe një pjesë e shoqërisë civile, të cilët thonin që ju keni vendos aplikimin dhe këtë e keni bë kokën vete, që nuk doli ashtu, sepse ne e kaluam edhe fazën e parë dhe të dytë. Dhe tashmë, në këtë proces, ne nuk mund të shkojmë mbrapa, nëse në rastin më të keq, pra ne nuk e marrim vizën për antarësim të plot. Në rastin nuk antarësohemi, ne mbesim këtu. Ana kthehen tokat e manastirit Deçanit. Po, nuk kthehen tokat e manastirit të Deçanit, mirë po nuk bëhet asociacioni, pra nuk ka asociacion. Dhe kryeministri i Kosovës ishte shumë i qartë. Mendoj që prej fillimit të kësaj qeverie, ku ne kemi filluar. Dëgjoj veç pak, Arbër. Po, qutëm, nëse ka mundësi, po duam të argumentojmë. Nuk ka tokat manastirit Deçanit, u vendosën tokat e manastirit Deçanit. Nuk ka asociacion, po thuni, çare po e bo, nuk kena veç në rase, e shfuqizoni si marrëveshje ndërkombëtare. Pra, po e bo, çare nuk ka. Çfarë asociacioni ajo çështje tjetër? Po pa e bo asociacionin nëse nuk shfuqizohet se është marrëveshje ndërkombëtare. Në rast se nuk e shfuqizoni, çare pa çare keni me bu. Unë durt kom i pre. Që kjo është puna, çysh është puna, domethënë ku ort puna asociacioni ka më bu. Veç çfarë asociacioni është pikpyetja. Pra, jo, ju e dini çfarë asociacioni, ne nuk e dimë alo, po... Jo, na nuk e dimë. Jo, nuk e pata me ty. E po ta me Dardoni, se tha na e dim ta që po. Po e dim edhe ti. Që ta kumë që ka pra nuk kriminalisti kurë. Ku po e shih në asasion? Kështë e para dhe dyta. Jo, ku po e shihni. Na e shohim në një marveshje të ratifikuar në kuvendin e Kosovës me 2/3 e votave si marveshje ndërkomtare. Me 2/3 e votave një marveshje ndërkomtare mund të shfuqizohet. E vetë mja mënyrë për mës me bo asociacionin është shfuqizimi në kuvendin e Kosovës. Pra, nëse s'doj me bo, herë të avonë, mundën një jumës me ardhë, mundën fmi të fmi vetë mi, për në fund ka mu bo asociacioni. Mirë. A bënd të ashtë me shtru edhe une argumentit e mija. Pra, nëse, është ashtu që shpë e thoni ju, sëpse Kosova me gjithat ka marrë një farë obligimin ndërkëmtar për bërin asociacionit prej qeverive të kalume, ku ne kemi qenë kundër, ti po thotë duhet i prejmë e nuk i prejmë. Mirë po, një gjo. Nërmali, anaj do fjallin të kurë dhe njëve? Ma thoni, po, ma dha fjallin mu. Ma thoni pse pra është kushëzim deri në shantazh që e tharë Bresha, do më në qështi asociacionit. Nëse kishme qenë punë e kryer Dardan, realisht Kosova sot kishme qenë pjesë e këshillit e Evropës, në falë, në agendë do më të thirës të soj, do më për ty bashkan gjitë kësaj organizate. Dhe në fakt, me qenë se nuk është e tilë, kjo të tregon qarda, zë edhe Kryeministri Kosovës në konferencë për media dhe tha që edhe në branda, ta themi komisione parlamentare, ku ka pas amandamentet të ndryshme në lidhe me atë sa duhet jetë kusht apo jo asociacioni, edhe atje e nërëzuar pra me votë, dhe në ndërkohë kam betë vetëm një kush, dhe i kush ka qenë manastiri Deçani, cilën ne e kemi plotësu me plot dhembje, me konsenzion për neve, mirë po ne realisht kemi marrë një veprim, edhe e kemi përmbushat kusht. Dhe natyresht, duke besu fuqishëm, që aleatët tonë, ndërkëmtare, të basia ndërkëmtare, aleatë ju në strategjik, pra shtetet dhe bashkumet e Amerikës, pra po nga kërkoj një gjithë të tilë për antarësimin tonë përfundimtar në, dhe më thonë, këshilin e Evropës. Kjo nuk u bë. E me qenë se nuk u bë, atëherë u kërkua një gjithë shtesë, atë ne nuk e bëjmë, sepse, dhe më thonë, është diskutu prej me, prej jo është këtu në këtë studio për asociacionin, mirë po e qëfar mund të themë është kjo? Kur t'je tha, unë kam bisedu tha për një lej asociacionit të modelit kratë, nuk e duan, nuk më lanë t'a shkruaj. Pra, ata qëfar përkërkojnë është një asociacion, ose drafti që ne kemi diskutu shpesh këtu, që ta shko kompetenza të delegume, po më gjithat është i damë shumë për Kosovën, realisht në mund t'a.